Njoftim, Ditën e premte, datë 20.8.2010, Bar Restorant Kështjella ka ftuar këngëtaren e mirënjohur Poni, si dhe këngëtaret Kita Caroshi dhe Ilia Basha. Nën tingujt e mrekullueshëm të zërave sa të bukur e po aq origjinal, ejani për të kaluar një mbrëmje të rrallë që do të zgjasë deri në mëngjes. Mund të kontaktoni në numrin 038 52 07 77. Adresa: Bar Restorant Kështjella, rruga Fier Patos, kilometri 6. Amore Vjosa, refreni një kënge, melodia saj o moj si një ninunëne. Ndërkohë, ditën e enjte, datë 19.8.2010, Beach Club Vlorë ka ftuar për kënaqësinë tuaj, të nderuar klient, këngëtaren e mirënjohur Poni, si dhe këngëtarët Kita Caroshi dhe Ilia Basha. Ata do të shoqërojnë mbrëmjen tuaj deri në orët e para të mëngjesit. Për më tepër mund të kontaktoni në numrin 069 55 29 709. Adresa: Beach Club, Plazhi i Ri, Vlorë. Njoftim, shitet një apartament në përbërje të të cilit janë dy dhoma, një kuzhinë dhe një sallon, me sipërfaqe 125 metër katror. Apartamenti ndodhet në qendër të qytetit, pranë televizionit Apollon. Çmimi është i arsyeshëm. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numër telefoni 70 43 28 dhe celular 069 20 66 033. Njoftim, jepen me qera ambiente për dentist, mjek, zyra e të tjerë. E gjithë godina është e përbërë nga 8 dhoma dhe 4 banja, me një sipërfaqe prej 325 metër katror. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numrat 068 44 44 995 dhe 0030 69 72 22 30 94. Adresa: Pallati i Ri, pranë Spitalit të Fierit. Abonent, SHA Ujësjellës Kanalizime Fier ju njofton se për të gjithë abonentët debitor do të bëjë ndërprerjen e furnizimit me ujë në zbatim të vendimit Këshillit Ministrave 1304, datë 12.11.2009. Abonentët debitor deri në tetor 2006, për vlerën e debisë që kanë, ju jepet mundësia e shlyerjes së 15% të vlerës për çdo muaj. Abonentët debitor pas tetorit 2006 deri në korrik të vitit 2010, për vlerën e debisë që kanë, ju jepet mundësia e shlyerjes me 10.000 lekë për çdo muaj deri në likuidim. Të gjithë abonentëve që ju ndërpritet furnizimi si.